Partit me zi pritën marveshin për datën e zgjedhjeve, duke filluar me fushatën para kohë. Nga se lite partive para lemërojnë fitore, ata sigurojnë se do të zhvillojnë fushatat e sigurta, lësë dëmë beson se qytetarët të kata do të njohin një shiveri të përgjeqme. Se të të se përqytuva një gradjen, mos haroni, qytetarë të ndëruar, gjatë gjithë krizës, Mitskoski dhe partia e ti e lajmeve të reme e bëri thirje që të respektohen masat apo vendosën pengesat gjatë gjithë kohës dhe minonin sistemin shëndetsor. Deklaroj Ljupqo Nikolovski dhe Lidhja Social-Demokrate e Macedonis. Nga vëmëro do pëmëne, thonë akuzuan kreun e lësë dëmës zaev për përdërimin e krizës shëndetsore për të pasurruar kompanit e ti. Vëmëro DPMN Vëmë është ndryshme nga lësë dëmë. Zaev ka kryuar një regjim hibrid në të cilin ndërsa i pasurohet, Macedonia po fundoset në korupcion, krim dhe varfërim tha Ruzhica Nikolovska nga VMRO dhe pëmëne. E bëdoj në djejë të shqetësuar për reagimet e partive Macedonase për shkak të nismës për kreministrë shqiptar. Gjuhe u rejtjes dhe përhapje nacionalizmit në radhët e përfajsuesve politikë Macedonas, flasin për mosgat shmërin e shqoqëris për barazit të plot dhe trajtim të barabartë të gjithë qytetarve, thonë nga bashkimi demokratik për integrim. Nga koalicioni Alianca për Shqiptare dhe Alternativa, thon se zgjedjet e 15 korikut janë mundësi e artë për të bërë ndryshimin politik. Ka shëshkoha të këthem shqiptarve krenarin dhe dignitetin, shpesher të humbur dhe të në përkëmbur, të shëshkoha ndryshimit dhe fitorës son të përbashkët sa të pritur, po aqë të domozdoshme, shprehen nga lanca për shqiptarët dhe alternativa. Fushata filon në 23 shëshorë dhe do të zjasë deri në mesnatën e 12 korikut.